Edi Rama dhe Erjon Veliaj po mbajnë në fshetësi të plot kompani që kanë shfaqur interesin për projektin mafios të shkatërimit të teatrit kombëtar dhe ndërtimit në truallin e tij dhe në pronën tjetër publike të gjashtë kullave ku do të pastrohen parat e pista nga droga dhe korrupsioni. Data 19 shtator ishte afati i fundit kur kompanit duhet të dorëzonin dokumentat. Por gati 2 javë pas kadimit të këtij afati, as qeveria dhe as bashkia nuk bëjnë publike emrat e kompanive që kanë shfaqur interesin për të bërë pjesë e planit 200 milion euro fitim të Edi Ramës. Megjithse edhe tërmeti i fundit erozoi tezën kryesore të Edi Ramës Veliaj se teatri kombëtar rrezikon të shëmbet nga vjetërsia, Edi Rama po vazhdon në fshehtësi të plot planin mafios për teatrin kombëtar në bashkëpunim me Erjon Veliajn, në bashkëpunim me kompanin Fusha dhe arkitektin Bjarke Ingels. Ligji special për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe grabitjes së pronës publike për interesa korruptiv për shkak të kufizimeve të qëllimshme përjashton de facto kompanit vendase dhe të huaja nga gara duke shkatëruar barazin në garë. A i vendos si një nga kriteret kryesore pronsin 20% të truallit privat pran teatrit kombëtar nga kompania pjesëmarrëse. Këtë kriter e plotson vetëm kompania Fusha që paguan 900 euro hotel për nënkryetarin e bashkisë apo ndo një klient tjetër të Edi Ramës, që po mbahet i fshet. Projekti mafios dhe kriminal për ndërtimin e kullave në tokën publike dhe të shkatrimit të teatrit kombëtar, shkel kushtetutën, shkel marveshjen e stabilizim asociimit me bashkimin Europian, nuk ndjek regulat e ligjit për prokurimet për konkurencë të ndershme dhe barazinë në tender, shkel autonomin vendore, si dhe disa ligjet të tjera. Edi Rama ka paracaktuar gjithçka për projektin ku sunon të pastroj parat e pista dhe të fitoj 200 milion euro. Ka paracaktuar kompanin fituese, ka paracaktuar projektin për teatrin e ri, një bashkëpunim kriminal me arkitektin e ti Bjarke Ingels. Partia Demokratike do të ndjek rrugën ligjore për të vënë para drejtësisë bashkëpunëtorin e Edi Ramës në vepron korruptive të grabitjes të tokës publike dhe shkatërimit të trashëgimisë kulturore të Tiranës, pra Bjarke Ingels. Bashkëpunëtora tjetër në krime, Edi Ramës, kompania Fusha SHPK, e cila ka përfituar 100 milion euro të dera publik vetëm në 5 vitet e fundit, edhe ajo do të përballet me ligjin antimafia. Mbajtja e fshehtë e procedurës kriminale, korruptive dhe mafioze nuk ka për të ndihmuar as Edi Ramën, as Erjon Velin, as bashkëpunëtorët e tyre nga përballja me drejtësinë dhe me ligjin. Faleminderit.